Një orë me Frankën në Top Albania Radio. Sikur se ju premtova në fillim të emisionit, do të kishim të ftuar një këngëtare e cila na tregon se çfarë është për të dashuria për veten. Le të ndjekim Beatrix Ramosaj. Një orë me Frankën. Hey, si je? Shumë emocionume si gjithmonë. Jemi këtu me Beatrix Ramosaj, me një pyetje shumë të bukur dhe të vështirë ndonjëherë. Çfarë është për të dashuria me veten? Ta duash veten nuk vjen aq lehtë. Mua më janë dashur shumë vite që ta mësoja këtë gjë dhe ta vlerësoja veten. Po nuk vlerësoje veten pastaj si do i vlerësosh tjerat. Un kam qenë shumë e fat që edhe njerëzit që kam afër gjithmonë më kanë mësuar edhe kam arritur ta dua veten, edhe fal njerëzve që kam afër, po edhe fal vetes. Më është dashur shumë kohë, të kaloja shumë kohë me veten time, në qetësi, vetëm. Ndonjëherë duket sikur nuk është shumë e rëndësishme, po është gjëja më e rëndësishme në botë. Rrezaton komplet dritë tjetër kur ti je në paqe me veten. Komplet ti je dritë, edhe askush nuk mundet me ta ndalë atë dritën. Askush. Se gjithmonë njerëzit ditët e sot më është vështirë të kesh njerëz që të duan me vërtetë dhe gjithmonë mundohen me ta shujt atë dritën, por në momentin që ti e ke në dorë atë edhe je vetja jote dhe dashuron çdo gjithçka për veten tënde, si të mirat edhe të këqijat, atëherë nuk ke të ndalur. Ajo është golli, kështu që kur t'ju flasin, edhe të mundohen me ju ofendu, edhe mos kur të bëjnë mundje sikur nuk je mirë. Ajo është momenti kur ti duhet të rish aty para pasqyrës edhe ta dashurosh veten edhe ta duash çdo pjesë të atën, sepse në fund fundit gjithë jemi të ndërtuar, jemi ndryshe nga të tjerët. Ti je me të veçantë. Jemi të veçantë në mënyrën tonë, secili nga ne, askush nuk është perfekt, po secili kemi ato të bukurën tonë dhe magjinë më ndryshe nga të tjerët.